me Vlan Shaba i rrethuar me vajza super sexy të cilat mundohen ta bëjnë për vete në çdo koncert që i shkon, por nuk i ndahen brunet. Me Vlan ka udhëtuar drejt Italis për koncertin e tij të radhës, por ajo që të gjithë nuk din, është se ai ditën e sotme kanë publikuar disa story në profilin e tij në Instagram, ku njëra prej tyre bie më së shumti në sy. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një vajzë shumë simpatike ka postuar një nga momentet kur me Vlani është duke performuar dhe duket shumë pranë saj. A do të bëhet xheloze? Fjolloreta për me Vlanin, kjo mbetet për të parë nga reagimet që ajo do t'jap në studio.